Në kuadër të festave të fundvitit, me qëllim krijimin e një mjedisi të sigurt dhe të qetë për qytetarët, si dhe në zbatim të urdhave të Ministrisë së Shëndetësisë për vendosjen e masave të reja kufizuese, me qëllim parandalimin e përhapjes COVID-19, strukturat e policisë së shtetit kanë marrë një sër masa shtesë. Nisur nga situata krijuar për shkak COVID-19, duke filluar nga mbrëmja e ditës së sotme deri me datë 04/01/2021, orari lëvizjes këmbësorëve, automjeteve, si dhe mbajtja hapur e lokaleve që ofrojnë shërbime për qytetarët, do të ndalohet nga ora 20:30 e mbrëmjes deri në orën 06 të mëngjesit. Strukturat e policisë së shtetit kanë marrë masat me shërbimet e kontrollit të territorit që pas orës 20:30 të mbrëmjes së sotme deri në orën 06 të mëngjesit të çdo dite deri me datën 4 janar, të mos lejojnë asnjë qytetar apo automjet që të lëviz, si dhe asnjë lokal i hapur. Përjashtohet nga ky kufizim vetëm personeli shëndetësor, ai policor, ushtarak, gazetar dhe ata që janë turipar në linjat e prodhimit dhe konsumit të përditshëm. Policia e shtetit ka vlerësuar si të domosdoshme marrjen e disa masave shtesë dhe për këtë gjithë strukturat e policisë së shtetit kanë kaluar në gatishmëri shërbimi përforcuar. Për këtë qëllim, policia e shtetit ka hartuar planet e masave në nivel qendror dhe vendor, në të cilat janë përcaktuar objektiva dhe detyrimet për strukturat e saj nëpërmjet të cilave synohet. Rritja e sigurisë së jetës dhe pronës së qytetarëve, prezencë policore në gjithë territorin, për vetë faktin se me rastin e festave kemi shtim të numrit të qytetarëve të cilët kthehen pranë familjeve të tyre për të festuar festat e fundvitit. Sigurimi në kohë informacioneve për parandalimin e ngjarjeve kriminale, evidentimin dhe mbajtjen në kontroll të personave me precedent kriminal dhe penal, sidomos atyre personave që kthehen për festat e fundvitit, duke identifikuar, mbajtur në vëzhgim automjetet që përdoren apo ambientet që frekuentojnë me qëllim parandalimin e ngjarjeve kriminale. Rritjen e efektivitetit të shërbimeve të policisë në njëjën e situatës operative kriminale nëpërmjet bashkëndimit dhe bashkëpunimit efektiv me strukturat dhe agjencitë tjera ligjzbatuese brenda dhe jashtë vendit. Monitorimin e çarkullimit të automjeteve duke shtuar prezencë policore në të gjitha akset rrugore nacionale, qytetase ndërqytetase, në përdorimin e mjeteve logjistike si radar, dragera për parandalimin e drejtimit mjetit në gjendje të dhëndur dhe mbi normat e lejuar në funksion të parandalimit të aksidenteve rrugore. Krijimi i lehtësirave ligjore në pikat e kalimit kontrollit kufitar në rast se do të ketë fluks në hyrje, duke shtuar burime njerëzore dhe infrastrukturë si dhe aplikimin e kontrolleve të lehtësuara kufitare. Shtimin e kontrollit të automjeteve në bazë të analizës riskut me qëllim parandalimit dhe goditjen e trafiqeve të palishme, kryesisht të lëndëve narkotike, në shtimin e patrullave në kufin e gjelbërt, si dhe bashkëpunimin dhe bashkëndimin e veprimeve me homologët kufitar për parandalimin dhe goditjen e krimeve ndërkufitare. Shtimin e kontrollit ndaj subjekteve që tregtojnë fishekzare duke bashkëpunuar me struktura të tjera ligjzbatuese. Në këtë kuadër, po intensifikohen kontrollet për verifikimin e kushteve të prodhimit, magazinimit, tregtimit dhe përdorimit nga subjekte të licencuara të lëndëve pirotehnike dhe fishekzare. Policia e shtetit e vlerëson si mjaft të çmuar bashkëpunimin me komunitetin. Në këtë kontekst do të analizojë dhe rivlerësojë informacionet për identifikimin e autorëve të ngjarjeve kriminale kundër jetës së pronës, konfliktet për motive të ndryshme për personat kërkim, si dhe do të organizojë operacionin për kapjen e tyre duke angazhuar forcat e ndërjes shpejt, repartin special Dranea dhe njerësinë speciale Fast. Policia e shtetit nëpërmjet këtyre masave synon që festa e Krishtlindjeve dhe Viti i Ri të mos venditen nga episodet mundshme të palishmërie, pavarësisht se ndryshën nga çdo vit, nuk do të kemi festime masive në rrugë, as për natën e sotme dhe as natën e ndryshimit të viteve, për shkak të situatës së pandemisë COVID-19. Pasi masat e reja kufizuese ndalojnë çarkullimin e qytetarëve dhe automjeteve apo mbajtjen e hapur lokaleve pas orës 20:30 të mbrëmjes deri në orën 06 të mëngjesit. Në këtë kuadër, policia e shtetit kërkon mirëkuptimin dhe bashkëpunimin e qytetarëve që do mos grumbullohen për festime në shesh apo ambiente të tjera dhe shmangin përdorimin e fishekzarëve. Të gjithë qytetarët duhet të festojnë në shtëpi pranë familjeve tyre dhe të ndihmojnë policinë duke respektuar masat kufizuese anti-Covid, si dhe duke denoncuar çdo palishmëri në numrin 112 e Komisariatit Digital. Policia e shtetit është tërësisht angazhuar për të krijuar një ambient të qetë dhe të sigurt dhe uron të gjithë qytetarët zuar festat, shëndet, mbarësi dhe sa më shumë besim e bashkëpunim të ndërsjellë për të mirën e përbashkët gjatë vitit 2021. Faleminderit.